Zjarr në një fabrikë në Greqi, katër të lënduar, me styre një shqiptar në gjendje të rëndë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Greqi, ku si pasoj një shpërthimi, janë plagosur 4 persona, 2 nga të plagosurit kanë marrë plagë në fytyrë, duar dhe shpinë dhe ndodhen të shtruar në spital në gjendje të rëndë. Në fakt, po ndërmerren veprime për transferimin e tyre brenda ditës në njësitë e djegjeve në një spital në Athinë dhe Selanik. Një nga të plagosurit është një 28 vjeçar me origjinë shqiptare dhe një 55 vjeçar banues në Palamas. Dy punëtorët e tjerë, 54 dhe 58 vjeç, mbetën plagosur nga shpërthimi dhe ata janë të shtruar në spitalin e Kardica. Aksidenti ka ndodhur mes ditën e djeshme në një fabrikë xhinsesh në rrugën Palama Itea, Kardica, gjatë punimeve për montimin e një makinerie dhe e cila, si pas informacioneve, ishte riparuar dhe nuk ishte lidhur ende me kaldajen.